Afganët, të cilë ka një muaj në fakt që qëndrojnë në vendin tonë. Unë do të jem me kolegun Elvis Hila për të kuptuar më së miri se si gjenden ata dhe çfarë synojnë në të ardhmen. Nga eksperiencat e intervistave që janë realizuar më herët sepse gjenden në gjithë Shqipërinë, ta deklarojnë se Shtetet Bashkuara të Amerikës apo dhe Anglia apo vende të tjera që dhe në Europë janë destinacione nuk pretendojnë të qëndrojnë në Shqipëri. Por çfarë ndodh në Lezhë? Elvis Hilën e kam në një komunikim të drejtë për drejtë. Elvis, përshëndes. Ju përshëndes nga Lezhë, Aida, në fakt shëtitje, lojra dhe argëtim me njëri tjetën, kjo është mënyra në të cilën e kalojnë ditën refugjatët afgan, të cilët janë vendosur prej më shumë se një muaj në zonën turistike të Shëngjinit. Tashmë ata janë bërë njësh me banorët vendas dhe nuk kanë asnjë ndryshim për faktin se kanë nisur edhe të ambientohen, kanë gjetur mikpritje në këtë zonë turistike, fakt që deklarohet edhe nga vetë shtetasit afgan, lëvizin lirisht dhe gjenden kudo në zonën turistike të Shëngjinit, pra dhe thonë se nuk ndjen as pak të friksuar dhe në Shqipëri janë shumë të sigurt, por që sipas tyre e ardhmja nuk është në vendin tonë. Pra pasi këtu janë vendosur provizorisht për tu zhvendosur më pas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është premtuar. Shumë prej tyre, të paktën nga ato që ne kemi takuar, thonë se kanë nisur procedurat për të pajisur me vizë amerikane dhe kanë shpresë që viza do të dalë shumë shpejt dhe të krijojnë jetesën pikërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra siç është premtuar këtyre refugjatëve të cilët thonë se janë vendosur provizorisht në Shqipëri dhe konkretisht në zonën turistike të Shëngjinit, pavarësisht se thonë se aty po ndihen mjaft mirë dhe madje disa prej tyre thonë se janë sigurt të ishin në shtëpinë e tyre duke ju referuar kushteve mikpritjes, por për këtë falenderojnë edhe qeverinë shqiptare. Duhet theksuar fakti se që prej fillimit të muajit shtator në Shëngjin janë stërhuar rreth 400 shtetas afgan, ata janë vendosur në një nga resortet e kësaj zone në vijën e parë të bregdetit të Shëngjinit, ndërkohë që vendi ku janë vendosur mbahet nën monitorim të vazhdueshëm përgjatë 24 orëve nga forcat e policisë, ndërkohë që aty ka edhe shërbim mjekësor për t'u ardhur në ndihmë pra personave që mund të kenë probleme, ndërsa janë nënshtruar edhe vaksinimit anti-Covid pjesa më e madhe e shtetasve afgan, ndërkohë që duhet theksuar se disa ditë më parë kemi patur edhe lindjen e parë të fëmijës afgan në Shqipëri, konkretisht një nën 27 vjeçare ka sjellë në jetë foshnjën e saj në maternitetin e Lezhës. Por ne shohim pak pamjet dhe sigurisht jo vetëm Lezhë, por gjithë vija bregdetare e Shqipërisë ofron shumë, ne i pamë edhe më herët teksa kanë qenë pra duke e shijuar se tashmë koha nuk është në favor, por që gjithsesi duhet të përmendim edhe një herë faktin, Elvis, që janë të akomoduar në vende të cilat konsiderohen jo luksoze, deri diku edhe luksoze, por nuk kanë lidhje me kampet apo me një trajtim jo të mirë të tyre. Besoj këtë e shprehin edhe nëpërmjet intervistave që ke realizuar. Në fakt Aida mund të konsiderohet një nga vendet luksoze për sa i përket Shëngjinit, duke qenë se resorti në fjalë është në vijën e parë të plazhit dhe gjatë sezonit turistik është mjaft i kërkuar dhe i frekuentuar nga turistë vendas dhe të huaj, ndërkohë që kushtet që janë ofruar janë bashkohore dhe optimale, fakt që deklarohet nga vetë shtetasit afgan, ndërkohë që ka nisur edhe të ambientohen pra pikërisht në zonën e Shëngjinit, ku si shihet edhe nga pamjet, targetohen duke lozur me njëri tjetrin, shëtisin pra përgjatë gjithë bregdetit, ndërkohë që kanë zënë shoqëri edhe me banor e vendas, pavarësisht e vështirësive që kanë për të komunikuar, por që mikpritjen e konsiderojnë një vërtet mjaft pozitiv pra të banorëve vendas në Shëngjin, por
pavarësisht këtyre kushteve, qëllimi I këtyre refugjatëve janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku mendojnë që të krijojnë një jetesë të re së bashku me familjet e tyre, pra pasi, si thonë, këtu janë vendosur provizorisht dhe që normalisht kanë shpresë që shumë shpejt do të pajisen me vizë për të udhëtuar drejt Amerikës, pasi procedurat tashmë I kanë nisur dhe janë në fazën e dokumentacionit pra për të pajisur me vizë amerikane. Ndërkohë besoj këtë ne do të kemi edhe intervista, po ideja është që këtë kanë si objektive, asnjë prej tyre nuk e shef pra Shqipërinë si stacion të fundit, pavarësisht se sinjalet nga kryeministri apo të tjerë eksponent janë pra edhe nga ministrat e linjës që të përshtaten dhe të ofrohet terreni për të qëndruar në vendin tonë. Po nuk besoj se gjatë intervistave ka pas në një nga ata që dhe shikon mundësi. Në këtë kuadër, në fakt Aida, edhe vetë bashkia Lezhës, më saktë kryebashkiaku Pierin Drev, ka zhvilluar takime të herpasershme me komunitetin afgan, të cilët janë vendosur në zonën turistike të Shëngjinit, me qëllim që ata të integrohen në vendin tonë, po bashkëpunohet edhe me njësër organizatash që operojnë në rajonin e Lezhës, pra pasi mendohet se mund të qëndrojnë edhe për një periudhë të gjatë, duke ju referuar edhe vetë deklaratave të kryeministrit Rama, por që vetë shtetasit afgan nuk kanë si qëllim që të qëndrojnë në Shqipëri, pasi zgjidhen më të mirë shohin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të paktën ashtu edhe siç ju është premtuar, por nga ana tjetër autoritetet vendore në Lezhë janë angazhuar maksimalisht për t'u plotësuar kushtet, por edhe për t'i integruar në shoqëri. Pasione shkan kryesisht, çfarë ke konstatuar? Se pakën këtu në Tiranë ne kemi patur një informacion në rrugë zyrtare, po ndoshta gjatë intervistave kemi kuptuar diçka më shumë. Në fakt, unë kam kontaktuar me disa prej tyre, pra, refugjatë afganë të cilët ndodhen në Shëngjin, si e thash edhe pak më parë, ka nisur procedurat, thonë, për të pajisur me vizë amerikane dhe kanë shpresë që mund të arrinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të krijojnë atje një jetesë, por duke ju referuar lëvizjeve të institucioneve vendore në Lezhë, mënyrës për të integruar, ndoshta për të ofruar edhe ndonjë mundësi punësimi, do të thotë se edhe mund të qëndrojnë për një kohë të gjatë në Shqipëri, konkretisht ata që janë të vendosur në zonën turistike të Shëngjinit, pasi nuk janë pak, kemi rreth 400 persona të cilët janë aty të strehuar që prej fillimit të muajit shtator, konkretisht pra në një nga resortet më të mëdhaja të kësaj zone në vijën e parë të breakdate-it dhe kushtet atje normalisht që janë krejt të mira dhe po ju ofrohet gjithçka që ka deklaruar edhe nga vetë afganët, ndërkohë që vlerësojnë edhe vetë mikpritjen e banoreve vendas, ndërsa ndihen shumë të sigurt në vendin tonë dhe kjo vërehet teksa edhe lëvizin lehtësisht mund t'i takosh pra në çdo zonë të qytetit turistik të Shëngjinit pa patur asnjë lloj frike, pavarësisht se përmban në monitorim të vazhdueshëm nga ana e forcave të policisë, po kemi patur raste që I kemi parë duke lëvizur edhe në qytetin e Lezhës. E kuptoj. Ndërkohë, unë të falenderoj Elvizë, do doja që mendimin e regjisë ndikim pak dhe intervista për cilë një pjesë të këtij realiteti pra të ngrënve afgan në Lezhë, sepse janë vendosur thuajse jo vetëm në Lezhë, por kemi në mjaft zona të vendit tonë, në bazë strategjive që janë ndjekur pak dhe që janë rezervuar më herët. Por çfarë thon ata? Ndjekim pak së bashku.